تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، O Allah, na jep dituri të dobishme dhe na bëj atë që e mësojmë të dobishme për ne dhe mos e bëj të dëmshme, pra bëje argument për ne dhe mos e bëj argument kundër nesh. Vazdojmë me leximin e këtij libri të çmuar, të quajtur Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, të imamit të hadithit Ebu Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Filluam në temën e që ka të bëjë me përshkrimin e vulës së pejgamberllokut, të cilën e ka pas i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam në shpinën e tij ndërmjet shpatullave në anën e majt, dhe më thonë ma afer shpatullës së majt. Jemi të hadithi 18 si pas numërimit dhe rënditjes imam El Albanit rahimehullah të këti libri. Hadith që është transmituar nga Burejda radhiallahu anhu, i cili thot: Selman el Farisiu, kur erdhin Medine, solit e ki dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallem njën me hurma të freskëta. I vuri para të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallem dhe ai i tha: O Selman, që janë këto? A i tha: lëmosh për ty dhe për shokët e tu. Atëheri tha: meri, se ne nuk e ham lëmoshën. A i i mori. Të nesërmen erdi me hurma të njëjta si ato, i vuri para të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallem dhe ai i tha: që janë këto, O Selman? I tha: dhurat për ty. Atëheru tha sahabëve: merni. Pastaj Selmani ja pa vullën në shpinë të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallem dhe besoj në të. A i ishte sklav të qifutët dhe e bleu i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallem me kaq e kaq dërhem, me kusht që a i të mbjell hurma dhe t'i punoj ato deri sa të lidhin fryte. I dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallem i mbolli hurmat me dorën e ti, përveç njarës të cilën e mbolli Omeri. Të gjitha hurmat lidhen fryt atë vit, përveç asaj, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam tha: ç'është puna me këtë? Omeri tha: o i dërguari Allahut, këtë e mbolla unë. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam e shkulli dhe e mbolli përsëri dhe ajo lidhi fryte po atë vit. Në këtë hadith tregohet rasti Selman el Farisiut radhiallahu anhu, i cili ka hulumtu në për dietart e vendeve të ndryshme, njerës të ditur të cilet kanë pas dituri për librat e mëparshëm që u kanë zbrit për nga merve, dhe ai e ka ditë, dhe më thënë si pas mësimeve dhe lajmrimeve që ja kanë dhënë njerëzit e ditur, e ka ditë se tani ka qenë koha për ardhjen e pejgamberit të fundit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej hulumtimit të tij, do të thonë ka arrit që e ka zbuluar vendin e ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prandaj ka ardhur në Medinë. Ajo që e ka ditur Selman el Farisiu prej shenjave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përveç vendit edhe kohës, ka pas tri shenja që për cilat ka dit Selman el Farisi radhiallahu anhu, dhe me ato e ka verifiku nëse ajo është me të vërtet i dërguari Allahut. Një prej atyre shenjave ka qenë se ajo nuk e ha sadakan ose lëmoshën, shenja tjetër se pranon dhuratën, dhe shenja e tretë se ka vul nërmjet
shpatullave, dhe më thënë, në shpinë. Prandaj, Salman el-Farisi, radhiallahu anhu, është munduar që të atakoj për nga merin sallallahu aleyhi vësallem, si që thamë, e ka kërku vendin, edhe e ka gjetur Medinën, edhe në realitet Medinë ka ardhë vetëm për këtë shkak. Atëherë, Burejda, radhiallahu anhu, të regon se kur ka ardhë Salman el-Farisi, në realitet, kur ka ardhë për nga meri sallallahu aleyhi vësallem në Medinë, Salman el-Farisi ka ardhur të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka sjell një enë me hurma të freskëta, pra rutab, i ka vendosur përpara pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai ka thënë, o Salman, që janë këto? Ka thënë, pra pyetja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë për llojin e ushqimit, pasi është ditë se janë hurma, por ajo që ka pyetë dhe më thënë ka qenë për qëllim tjetër dhe atë e ka kuptu Salmani radhiallahu anhu, prandaj ka thënë kjo është sadaka për ty dhe për shokët të tu. Atëherë thotë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë largoje ose merre, sepse ne nuk e ham sadakan. Edhe kjo ka qenë shenja e parë me të cilën dhe më thënë të cilën e ka vërejt Salmani radhiallahu anhu, shenja se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e ha sadakan ose lëmoshën. Në disa transmetime të tjera gjithashtu sahiha përmendet se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u ka lënë hurmat sahabeve të han, kurse për vete nuk kanë ngrënë. Edhe sipas kësaj, do të them sipas disa dietarëve, edhe ky transmetim bashkohet me transmetime tjera, se këtu ku thuhet se ka thënë largoi ose merri, ka pas për qëllim largoi nga unë, kurse sahabeve nuk ja ka ndaluar që të hanë prej tyre. Prandaj nuk ka kundërthënie mes këtyre dy transmetimeve të ndryshme. Të nesërmen ka ardhë Salmani radhiallahu anhu, gjithashtu me të njajtë nejnë, ose me ushqim të njajtë, me hurma pra të njajta, dhe i ka vendosur për para pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe i ka thanë, që janë këto, Salman? Ka thanë, kjo është dhurat për ty. Atëherë, pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, pra zgjatë që të haje, dhe i ka thanë sahabeve, merni, du më thanë, hani dhe ju. Atëherë, Salman el-Farisi, radhiallahu anhu, ka dalë, dhe më thënë, që të shohë vullën e pejgamberllokut, pra kjo është shenja e tretë, të cilën e ka mësuar prej njerëzve të ditur, dhe kur e ka pa edhe atë shenjë, atëherë i ka besu se është i dërguar i Allahut, sallallahu aleyhi wasallim. Atëherë, në atë kohë, Salman el-Farisiu, dhe më thënë, ka qenë robë të jahudit. Ne kanë zanë, dhe më thënë, disa njerës, dhe ka qenë robë i qifutve në Medine, dhe pasi është ba musliman, dhe më thënë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, është munduar që ta liroj. Edhe, ka negociu me jahudit, për ta bledë, dhe më thënë Salman el-Farisin prej tyre, edhe janë marrë vesh, dhe më thënë, në një sasi të argjendit, pra dhe më thënë sasi të monedave të argjendit, dirhem, dhe gjithashtu prej kushtit për lirimin e Salman el-Farisiut ka qenë që të mbjell hurma për jahudit, për ato që kanë për pronarin e ti, dhe t'i punoj ato hurma deri sa t'i japin fryte. Në disa transmitime është përmendur se ka qenë kushti që të mbjell 100 fidan ose në disa se 300 dhe në disa transmitime se 500, dhe më thënë të mbjell 500 fidan edhe t'i punoj ato deri sa t'i japin fryte. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka nëzit sahabet e ti që ta ndihmojnë Salman el-Farisiun, edhe kanë ardhë sahabet i kanë dhënë fidane, dikush 10, dikush 20, dikush 5, kështu.
dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mbjellur vet me dorën e tij. Atëherë ato normalisht hurma pasi mbillet duhet të shkojnë disa vjet derisa të fillojë të japë fryte, kurse kjo është prej mucizeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që fidanet po atë vit kanë fillu të japin fryte. Përveç njarit, të cilin e kanë bjell Omeri, radiallahu anhu. Në Mustadrekun e Hakimit transmitohet se nga vetë Selman el Farisi, se atë e kanë bjell aj, Selman el Farisi. Thotë, du më thonë, u mora vesh me pronarët e mi që të mbjell 500 fidan të hurmave, dhe kur të lidhin frytet, më thënë unë jam i lirë, atëherë shkova të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe vazhdo në tregon në tregimin, dhe thot të gjitha i mbolli i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, përveç njërës të cilën e mbolla unë me dorën time, dhe të gjitha ato dhan frytet, ose lidhen frytet atë vit, përveç asaj që e mbolla unë. Kam thënë dietarët se bashkimi i këtyre dy transmetimeve është në atë mënyrë që do të thotë Omeri me Selmanin radiallahu anhuma kanë bjellur atë hurm, atë fidan, dhe se cili transmetus ka përmendur njërin prej atyre që kanë bjellur. Por qëllimi është mucizeja ose shenja dhe argumenti që është dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të gjitha ato që i kanë bjellaj me dorën e ti, kanë dhënë fryte me njëherë atë vit. Por edhe mucizja më e madhe është se edhe atë të fundit e ka shkullur për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe e kanë bjellur prapë dhe ka dhënë fryte gjithashtu atë vit. Pastaj në hadithin tjetër, që transmetohet nga Ebu Nadra el Auqi, thot e pyeta Ebu Said el Khudriun radhiallahu anhu për vullën e të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wa sallam, dhe më thonë për vullën e pinga mërlëkut, dhe a i më tha ajo ishte, pra ajo vullë ishte mish ingritur në shpinën e ti. Ky është përshkrim nga Ebu Said el-Khudri radhiyallahu anhu dhe përmend se ajo ka qenë në shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse në transmetime të tjera sqaruam në mënyrë më të saktë se ka qenë ndërmjet spatullave, duke qenë më afër spatullës së majt. Ka thënë një mish ose cop mishi, do të thënë i dal ose i ngritur në shpinë. Dhe më thënë nuk ka qenë rafs, sigur pjesa tjetër e shpinës, por ka qenë pjesë e dal e mishit ose pjesë e ngritur në shpinën e ti të bekuar sallallahu aleyhi wasallam. Kurse në hadithin tjetër që e ka përmend Tirmidhiu rahimahullah, thot nga Abdullah ibn Sergjis radiallahu anhu transmetohet këtë thënë: shkova të ki dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallem dhe a ishte me disa njerëz prej sahabeve të ti. Dola kështu prapa ti dhe a i kuptoj se qëfar dua, atëhere hoqi ridan, pelerinën e ti, nga shpina dhe e pash vendin e vullës me supeve të ti, si një grusht rrëth të cilit kishte pikat zeza si lytha. Atëher u ktheva dhe i dola për para dhe i thash: Allahu të falt, o i dërguari Allahut, a i më tha edhe ty. Atëherë thot transmituesi njerëzit than, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi vesellem kërkoj falje për ty, a i tha po, edhe për ju. Pastaj e lexoj ajetin, was të gëfir li dhembike wa lil mu'minin e wa lil mu'minat, dhe më than kërko falje për gjunahun tënd dhe për besimtarët dhe besimtarët. Ky është gjithashtu përshkrim për vullën e pejgamberllokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë
se ka shku te pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem përderisa ai ka qenë me disa njerëz prej sahabeve, me disa sahabe, dhe është mundu dale prapa që t'ja vëreje vullën për cilën ka dëgju, dhe atë këtë qëllim e ka vërejt pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe ja ka zbulu, dhe më thënë, shpinën, si që ju shpjegova në mësimet e kaluara, se shumica e rasteve, veshja ti ka qenë me izar edhe rida. Dhe më thënë, rida ja është vetëm një pelerin që hidhet mbi supe, dhe më thënë, e pa qepur, edhe mbështillet pjesa e sipër me trupit, prandaj, largimi i saj edhe zbulimi i shpinës është i lehtë. Dëmë thënë, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka heqë ridan, edhe ai e ka parë atë vulën e pejgamberllëkut, thotë se ka qenë sikur një grusht, si grushti, dëmë thënë, edhe rrëth ti ka pas pika, si lytha. U përmend në transmitimet e mëparshme që e kanë përshkrujt sahabët të ndryshëm, dhe më thënë në mënyra të ndryshme, se cili si pas asaj që i ka ardhë dhe ndërment kur e ka pa, dhe më thënë dikush e ka përshkrujt, ka thënë si një vez, ose dikush ka thënë sa veza e thëllazës, dikush sa veza e plumbit, dikush ka thënë si kurky si një grusht i mbledhur. Edhe, dhe më thënë, përshkrimet në përgjësi këto në hadithë sahiha, është se ajo ka qenë copë mishi, e dalë ose e ngritur në shpinën e ti, sallallahu aleyhi wasallam. Në transmitim tjetër që ka transmitu muslimi, rahimehullah, thotë, ja pash, dhe thotë, vullën e pejgamberllëkut mes shpatullave, që ishte temaja e ashtit të shpatullës së majt. Të më thënë, kjo është përshkrim më i përpikt. Të më thënë, si që tregum më heret, se shumica e sahabeve kanë thënë nërmjet shpatullave, që të më thënë, mes në pjesën që është nërmjet shpatullave, por përshkrimi më i përpikt është se ka qenë më afer shpatullës së majt, temaja e afer majës, të më thënë, të ashtit të shpatullës së majt. Edhe ka përshkrujt, dhe më thënë, një përshkrim tjetër, se për rreth ka pas si pika dzeza, si në form të lythave. Pastaj thot që u ktheva, dhe më thënë, i ka dalë për para pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, edhe kure ka pa pra edhe vullën e pejgamberllëkut e kështu me radhë, pasi e ka pa sjelljen edhe sakrifikimin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i ka thënë, ghafar Allahu leke ja Rasulullah, dhe më thënë Allahu të falt o i dërguar i Allahut. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ja ka kthy, welek. Dhe më thënë, kjo është lutje prej pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Weleke, dhe më thënë, edhe ty, gjithashtu. Edhe kjo është lutje madhështore. Dhe më thënë se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, gjithmonë prej traditës së tij ka qenë që kush i ka bërë do një të mirë, nuk e ka lënë pa ja kthy atë të mirë. Do të thënë, duke ja kthyer njësoj ose më shumë se sa ajo e mirë që ja ka bërë. Edhe gjithashtu edhe kur i ka thënë dikush një fjalë të mirë, ja ka kthy me fjalë të mirë. Edhe nëse ka bërë lutje dikush, do të thënë patjetër ja ka kthyr në formën e njëjtë, sikur në këtë rast që ai ka thënë Allahu të falt, ka thënë edhe ty Allahu të falt. Dhe kure kanë dëgju njerëzit këtë transmitim, dhe më thanë, kanë pas një loj lakmije dhe zilije për këtë sahabi që e ka fitu këtë fitore të madhe, për alutjen e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, që Allahu t'ja fale gjunahet. Dhe kjo të regon për pozitën e lartë të lutjes të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, që e ka pas, dhe më thënë, zemrat e sahabeve, se kur sahabet kanë dëgju diçka, që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem lutet për ta, ka një rast tjetër gjithashtu ku transmeton një prej sahabeve, duan e xhenazës,
thot se është fal afër pejgamberit sallallahu alejhi wasallam kur ja kanë fal dikujt xhenazën dhe i ka dëgju fjalët që i ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi deri në fund, do të thonë Allah fale, mëshiroje, mbroje e kështu me radhë. Edhe thot kur i dëgjova këtë fjalë pata dëshirë që unë të jem ai i vdekur në atë moment, do të thonë që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ishte lutur për mua me këtë fjalë. Edhe mirë po kjo lutje ka qenë lutja e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka qenë vetëm gjatë jetës së tij. Do të thonë ka kjo vlenë lutjet që i ka bërë kur ka qenë gjallë, kurse pas vdekjes së tij nuk i kërkohet pejgamberit sallallahu alejhi wasallam të lutet, sepse ai është i vdekur. Edhe për këtë argument është hadithi i Aishës radhiyallahu anha, e cila ka tregu, dëmë thënë, transmitohet në Sahihun e Bukhariut, i ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nëse kishe vdekur për para meje, ose nëse kishe vdekur ti përderi sa unë jam gjallë, do të isha lutur, dëmë thënë, do të kisha bëj istighfar për ty. Që dëmë thënë se, pra kjo është fjalë drejt për drejt prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, se lutja e tij është vetëm derisa të jetë gjallë. Edhe pas vdekjes nuk lejohet kërkohet lutje për tij prej tij, sepse në realitet kjo është lutje ndaj tij pasi ka vdekur dhe kjo është shirk. Gjithashtu Allahu e ka përmendur Kur'an, ka thënë walau annahum idhzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir lahum ar-rasul. Do të thonë sigur ata pasi kanë bërë padrejtësi vetvetes, kishin ardhë të ti, kishin kërku falje për Allahut dhe kishte kërku i dërguar i falje për ta. Dhe më thënë kjo është lutje e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam kur ka qenë gjallë. Prandaj ka disa grupet devijuara prej atyre që e lejojnë lutjen e të tjerve përveç Allahut. Këtë argument, këtë ajet e marrin për argument se lejohet të kërkohet istighfar, dhe më thonë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e shifni, dhe më thonë bazë të hadithit sahih, se ky komentim është komentim i pasakt. Prandaj gjithashtu edhe ata të cilët e kanë dëgju këtë sahabi, kure ka tregu këtë transmitim, ka thonë, a ka kërku falje pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për ty? Atëherë ai ka thonë po. Pra kjo është një vlerë e madhe dhe ata kanë pas një dëshirë të madhe, do të thonë, ose lakmi për këtë arritje dhe fitore që ka arrit ky sahabi. Por nuk kanë thënë se do të shkojmë edhe ne, pra të kërkojmë për që pejgamberi të lutet edhe për ne. Edhe as ai nuk i ka thënë ashtu, por i ka tregu një tjetër çështje që ju ka dhënë atyre shpresë dhe që na jep të gjithëve, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përderisa ka qenë gjallë është lutur për besimtarët. Edhe argumenti është fjala e Allahut wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat, do të thonë kërko falje për veten tënde ose për gjunat e tua, dhe kërko falje për besimtarët dhe besimtaret. Dhe nuk ka dyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka zbatu plotësisht urdhrat e Allahut që i kanë ardhur në Kur'an. Do të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lut për të gjithë besimtarët. Por pjesë në atë fitore, do të thonë dobis prej lutjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë ata të cilët e kanë teuhidin e pastër, që nuk adhurojnë askënd përveç Allahut, dhe gjithashtu që e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto hadithe i ka përmendur autori rahimahullah në lidhje me vulën e pejgamberllokut që ka qenë në shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e pam, do të thënë, si është përshkrimi në hadithet sahiha, kurse ka edhe transmitime të tjera në hadithe që janë të dobta, daife, ose hadithe që janë pa bazë, apo hadithe të trilluara, që nuk
kanë sened deri te sahabët. Ose tregime, dhe më thënë të përgjithshme, pa asnjë lidhje me hadithin, përshkruhet në format tjera. Dhe më thënë, ne e pam se vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë mish i dal ose i ngritur në shpinën e tij, që ka qenë me ngjyrën e njajtë si ngjyra e lëkurës, duke pas, dhe më thënë, një të kuqe më të madhe. Kurse në këto hadithe të trilluara ose lajme të pavërteta që janë përmenden përshkrime të ndryshme, për shembull se ajo vula është duk sikur gjurm e djegjes, dhe më thënë sikur kur i vendos vul, dhe më thënë të nxet, ose kam thënë pik e zez ose pik e gjelbërt, ose kam thonë se në atë vull ka shkruajtur Muhammedun Rasulullah, dhe më thonë Muhammedi është i dërguari Allahut, ose gjithashtu thonë se aty ka shkruajtur Sir fe entel mensur, dhe më thonë ec, vazhdoj rrugën se ti je indihmuar, e kështu me radhë të gjitha këto janë të pavërteta dhe nuk janë të vërtetuara, dhe më thonë me transmitimet sakta se ka qenë atë mënyrë. Disa prej djetarve kanë folë rrët temës nëse vull të pengamer lëkut ka pas se cili pengamer, apo ka qenë kjo e veçant me pengamerin sallallahu aleyhi vësallem. Ka thonë një prej djetarve Hafidh Burhanuddin al-Halabi se thot nuk di ndë një argument që qartëson këta, të më thonë nuk di ndë një argument që thot se kjo është e veçant për pengamerin sallallahu aleyhi wasallam, apo se ka pas se cili pengamer vull. Mirë po, thot si që duket, më dukshme është se kjo ka qene veçant për pengamerin sallallahu aleyhi wasallam për disa kuptime, ose disa urtësi. Një prej atyre është se kjo është shenjë se me të vulloset për nga mërlëku, dhe më thënë mbaron, pra kjo është faqja e fundit e porosis, edhe është vullosur, dhe më thënë që nuk ka pasti për nga mërë tjetër. Pasi dihet se për nga mërë i sallallahu aleyhi vësallem është vulla e për nga mërëve, edhe nuk lejohet më, pra nuk lejohet të mendohet, sepse nuk hapet më dera e për nga mërlëkut, derin ditën e gjykimit. Kurse Hakimi ka transmetu nga Wahb ibn Munabbi, ka thënë se se cili pengamer të cilin e ka dërgu Allahu ka pasur vull të pengamer lëkut në dorën e djatht, përveç pengamerit ton sallallahu aleyhi wasallem, i cili e ka pasur vullën në shpin mes shpatullave. Dhe më thënë, këto janë mendime të djetarve. Si do qoftë, forma dhe vendi i vullës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për kësaj nënkuptohet se ai është i veçantë prej pejgamberëve të tjerë, dhe ata nëse kishin pas vull, do të thonë nuk e kanë pas njësoj si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e kanë pas në vend tjetër. Pastaj temën tjetër ka thonë autori Imam Tirmidhi rahimahullah, babun ma jae fi sha'ri rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, dhe më thënë tema për flokët e të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallam. Thot nga Anas ibn Malik radhiallahu anhu transmitohet këtë thënë: flokët e të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallam ishin deri te mesi i veshëve të tij. Thot në këtu, pra Enesi radhiallahu anhu ka përshkrujt gjatësin e flokëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem se kanë arritur deri te mezi i veshëve, kurse në disa hadithet të tjera është përmendur se flokët e ti kanë qenë të gjata deri te buta e veshëve, ose disa thonë se kanë qenë deri nërmjet supeve ose deri mbi supe. Disa prej djetarve kanë thënë se kjo ka të baje me faktin se gjendja e flokëve ndryshon. Të më thënë, dë njerë sjatën, dë njerë njeri u i shkurton flokët. Prandaj, kush e ka pa pejgamberin sallallahu aleyhi wasallem,
kur i ka pas flokët më të gjata, deri, sa që i kanë arrit deri në supe, e ka përshkrujt në atë mënyrë. Kus e ka pa, më thënë, pas i ka shkurtu flokët, e ka përshkrujt në atë mënyrë që e ka pa. Prandaj, dhe më thënë, nuk ka kundërshtim mes këtyre transmitimeve të ndryshme. Kurse disa predjetarve kanë thënë se dikush e ka përshkrujt gjatësin e flokëve ku, deri ku kanë arrit flokët e ballit. Dhe më thënë, flokët e përparme kanë arrit deri të mezi i veshve ose deri të buta e veshve, kurse flokët e prapme kanë arrit deri të supet. Dhe më thënë, kjo është një komentimi djetarve, mirë po, komentimi i parë si duket se është më i sakt. Wallahu a'lam. Hadithin tjetër e transmeton Tirmidhiu nga Aisha radhiallahu anha, e cila ka thonë, unë lahesha me të dërguarin Allahut sallallahu aleyhi wasallem nga një enë, dhe thot a i kishte flokët më të gjata se e buta e veshve dhe më të shkurta se supet. Dhe më thënë, më shkurta se sa të arrinë deri të supet. Në këtë hadith ka argument se lejohet për burin dhe gruan të lahen bashk edhe të lahen në një enë ose prit njëtës enë. Dhe ky hadith transmetohet në sahihun e Bukhariu dhe Muslimit deri këtu, dhe më thënë, që, ajo që ka të baje me larjen, kurse pjesa e përshkrimit të gjatësis flokve transmetohet në librat tjerë. Aisha radhiallahu anha e ka përshkrujt me këto fjalë, kane lehu sha'run, fauqa al-jumma, wadun al-wafra. Dhe më thënë, flokët i ka pas më shumë se gjumme, edhe më pak se wafra. Edhe arabisht, dhe më thënë, kështu janë termet, dhe më thënë, gjumme i thonë flokëve të cilat arrinë deri të e buta e veshve, kurse wafra i thonë flokëve që janë të gjata dhe bjenë mbi supe. Dhe më thënë, kjo është përshkrimi i Aishës radiallahu anha. Pastaj, gjithashtu Tirmidhiu ka përmend këto hadithe që nuk i ka shkrujt Shekhul Albani këtu, pasi e ka recenzu librin. Dhe më thënë, hadithet e përsëritura. Është hadithi nga Bera ibn Azib radiallahu anhu, që e përmendëm në mësimet e kaluara, ku ka thënë, i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallem ishte njeri mesatar me supe të gjera ose të largëta mes veti, dhe thot flokët e tij binin ose do të thon binin po mbas të butës së veshëve të tij. Ky hadith është që u përmend më herët. Gjithashtu transmetohet nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili thot, kure kanë pytë si kanë qenë flokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem, ka thonë, nuk i ka pas kacurele të ngatruara dhe as të rafshta të lësuara ose të rana, edhe thot se flokët e ti kanë arritur deri pas të butës veshve. Dhe thot, këto janë hadithe që i përmendëm më herët, edhe qëllimi për gjatësin, qëllimi këtu pse përmenden është gjatësia e flokëve, e cila ka qenë, dëmë thënë, që ka arritur deri prapa veshve, ose deri të buta e veshve. Pastaj, thot Imam Tirmidhiu, dëmë thënë, hadith, që transmitohet nga Ummu Hani, bint Ebi Talib, radhiallahu anha, të ketë thënë, kur erdhi i dërguari Allahut sallallahu aleyhi wasallam në Mekë njëherë, kishte 4 krela. Thot, transmetuesi është Ummu Hani, e cila është motra e Aliut radhiallahu anhu, pra e bija e Ebu Talibit. Emri i saj ka mendime ndryshme, disa kanë thonë se ka pas emrin Fakhite, disa Atike, dhe disa thonë se ka pas emrin Hind.
Ajo e ka pranu islamin në qlirimin e Mekkes. Për atë, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, lekad e gjerna men e gjerti, ja ummehani, du më thonë ne e marim në mbrojti atë që e ke marë në mbrojti e ti, oj ummuhani. Du më thonë është për qlirimin e Mekkes, kur ajo njerin prej mushrikve e ka, i ka thonë bez, du më thonë për mbrojtje, edhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë që edhe ne e mbrojmë atë që e ke mbrojtur ti. Kjo është çështje në lidhje me luftën, do të thonë nëse dikush prej mosbesimtarëve që janë luftëtar kundër muslimanëve merr besë ose marrveshje, do të thonë prej një njeriu, cili do qoftë, edhe nëse nuk ka pozitë, do të thonë që është prej muslimanëve, edhe nëse është prej burrave ose prej grave, atëherë të gjithë kanë obligim, të gjithë muslimanët e kanë obligim që ta respektojnë atë besatin dhe të mos e sulmojnë atë njeri, edhe pse është prej armiqve luftëtar. Edhe këtë fjalë ja ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ummuhanit në ditën e çlirimit të Mekës. Ajo, si që thamë, është motra Aliut radhiallahu anhu, ka vdekur në kohën e khilafetit të Muawijes radhiallahu anhu. Ajo thot se kur ka ardhë për nga meri sallallahu alejhi dhe sellem njëherë në Mekë, dhe më thonë bëhet fjalë për ardhjen e për nga meri sallallahu alejhi dhe sellem pas hijretit, kurse ardhjet në Mekë ose hyrjet në Mekë pas hijretit të për nga meri sallallahu alejhi dhe sellem kanë qenë 4, dhe më thonë disa me umre edhe njëra prej tyre është me kur ka ardhë për çlirimin e Mekës. Dhe këtu nuk e precizon se cila ardhje, për thot njëherë, kur ka ardhë një prej ardhjeve në Mekë, ka pas 4 krejla, si që tregum, dhe më thanë, këtë fjalë që do të thot tufa e mbledhur e flokëve, kur bien flokët, dhe më thanë që janë gjysmë të drejthura, formohen tufa, dhe ajo ka vërejtur, dhe më thanë, 4 të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj, transmitohet nga Ibn Abbas radhiallahu anhuma, të këtë than, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, i mbante flokët drejt. Mushrikët i ndanin flokët për mesi, kurse ehlul kitab i mbanin drejt, dhe a i dëshiron të veproj në pajtim me ehlul kitabin, për gjërat në të cilat nuk kishte marrë dë një urdhër. Pastaj, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, i ndau flokët në mesë. Dhe më thënë, këtë hadith të regon për mënyrën se si i kam bajtur të krejhura flokët për nga meri sallallahu aleyhi vësallem. Dhe të regon Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma se për nga meri sallallahu aleyhi vësallem për deri sa ka qenë në Mekke, edhe, dhe më thënë, në mesin e mushrikve, i ka kundërshtuar mushrikët dhe e ka bar atë formë që ka qenë e ngjashme me ehlul kitab. Dhe më thënë, njeriu duhet pa tjetër disi për shembull t'i ketë flokët, atëherë është mundu t'i përngjaj atyre që kanë qenë më të mirë. Nëse nuk ka pas urdhër direkt, pra në çdo çështje, nëse nuk ka pas uraj për vete urdhër prej Allahut, është mundu t'u përngjaj ehlul kitabit, pasi ehlul kitab, fejnë atyre e kanë të devijuar, mirë po baza e fejës është e zbritur prej Allahut dhe kanë liber prej Allahut, të cilin e kanë deviju dhe e kanë deformu. Kurse mushrikët e kanë pas krejtësisht fejnë e shpikur nga mendjet e tyre dhe nga konkluzat e njerëzve. Prandaj, kur ka qenë mesin e mushrikëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kanë bajtur flokët drejt. Çka do thot drejt? Do më thënë të gjitha flokët të këthyra mbrapa. Edhe kjo ka qenë mënyra që e kanë bajt ehlul kitab, kurse mushrikët i kanë da flokët në mes në dy pjesë. Dhe më vonë, si duket pas hijretit, wallahu alem, do më thënë kur ka jetu në mesin ehlul kitabit, atëherë i ka kundërshtu ata dhe i ka nda flokët në mes, dhe më thënë që mos jetë i ngjashëm me
ehlul kitab. Si dhe gjovë, dhe më thënë, në fund, pra qështja e fundit e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem është që i ka mbajtur flokët ndara në mes. Kur përmenden flokët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, a do të thotë se nga kjo përfitojmë se është sunet të mbajmë flokët e gjata dhe të mbajmë në formën që i ka mbajtur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem? Ka disa prej djetarve që kanë dhënë përgjigje për këta. Një prej atyre është Sheikh Muhammedun Salih Al-Uthejmin, Rahimehullah, ka thonë zgjatja flokëve nuk është sunet, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë bajt flokët e gjata, pasi njerëzit në kohën e ti i kanë bajtur flokët e gjata. Prandaj, kur ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një fëmijë, që i ka pas një pjesë të flokëve të hequra, edhe një pjesë të lana, dhe më thënë të gjata, ka thënë, ihliq hu kullahu, e witruk hu kulle, dhe më thënë, ose hiqi të gjitha, ose lëri të gjitha, dhe më thënë, pra, nuk e ka urdhru që ti mbaje flokë të gjata, as nuk e ka udhëzu, dhe më thënë, që se është më mirë t'jen flokë të gjata, por ka thënë, ose hiqi të gjitha, ose lëri të gjitha, dhe më thënë, që tregon se ndalohet ajo që quhet qazr, do të thonë heqja një pjesë e flokëve dhe lënia një pjesë tjetër. Ajo është çështje e ndaluar. Kurse mbahen flokët e shkurtë ose të gjata nuk ka udhëzim në shariatin e Allahut, nuk ka preferim, do të thonë për flokë të gjata ose për flokë të shkurtë. Por ajo që preferohet është secili, do të thonë, ti mbaj flokët, por edhe robat, teshat, për deri sa nuk ka ndales, duhet njeriu t'i ketë ashtu si është tradita e vendit dhe e kohës. Dhe më thënë, në lidhje me flokët, në lidhje me robat, ose në lidhje me shenjat e tjera të dukshme, pra njeriu sunet është tjetë ashtu si është rreti i ti, duke u largu prej atyre që janë të ndaluara, se ka mundësi, dhe më thënë, ndë një tradit në ndë një rreth, ose në ndë një ko, tjetë në kundrështim me ndë një urdhër të shëriatit, ose tjetë në kundrështim, dhe më thënë, me ndalesat e Allahut. Atëherë, ajo tradit nuk meret parasysh, dhe nuk i jepet përparësi traditës për para shëriatit e Allahut, kurse ajo që nuk është në kundrështim me shëriatin, duhet të pasohet. Ky është suneti pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Pastaj gjithashtu duhet ta dim se suneti duhet të jetë, domethënë, në një vepër që e bën. Nëse do ta pasosh sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, duhet të jesh në pajtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, edhe në formën e veprës, edhe në niyetin. Domethënë, nëse e ka bën pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me niyet të ibadetit dhe afrimit tek Allahu, atëherë edhe ti e bën me niyet të ibadetit dhe afrimit tek Allahu. Nëse e ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem sepse ashtu ka qenë tradita e vendit, domethënë se edhe ti e ke, është sunet që ta bësh siç është tradita e vendit. Prandaj ne shohim se dietarët e mëdhenj këtij umetit nuk i mbajnë flokët e gjata. Domethënë të gjithë dietarët në kohën tonë që i kemi pa edhe që njihen, asnjë prej atyre nuk i ka flokët e gjata dhe asnjëri prej atyre nuk thotë se ky është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por i mbajnë flokët edhe i mbajnë veshjet ashtu si është tradita e vendit të tyre. Kurse disa të ri që mundohen të përngjasojnë mosbesimtarve, pretendojnë se ky është suneti pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dhe prandaj kam ngulin të. Kurse kur të shihsh në aspekte të tjera, ndoshta mjekrën e kanë tërruar, kurse për flokët e pasojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Ose ndoshta edhe kanë mangësi në faljen e namazit, kurse kur bëhet fjalë për flokët, argumentojnë me sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Pastaj thot Sheikhu Themini gjithashtu, ajo që është pa tjetër të kihet parasysh,
Dhe më thënë është kujdesi prej përngjasimit me mos besimtart. Sëpse për nga meri sallallahu aleyhi vësallem ka thënë, men të shëbë bëhe bi kaumin, fe hu e min hum. Dhe më thënë kushin gjithë një populli, ajo është prej tyre. Edhe gjithashtu, ajo që duhet pas parasysh është ruajtja prej përngjasimit me gratë. Dhe më thënë ruajtja prej përngjasimit të burave me gratë ose të grave me burat. Sepse për nga meri sallallahu aleyhi vësallem i ka malku ata burra që u përngjajnë grave edhe i ka malku ata gra që u përngjajnë burrave. Prandaj disa prej të rive sot i shohim se me flokët e tyre edhe me veshjet e tyre u përngjajnë plotësisht vajzave edhe gjithashtu duke vendosur në flokë kështu mjete dhe stolizë, bukurime që i vendosin vajzat, më thënë që është me të vërtet turp për mashkullin, dhe me kur ju thuhet diçka në lidhje me këta, atëherë thonë se edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mbajt flokët e gjata. Pra kjo nuk është argument, ky është përshkrimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe bartja e flokëve ka qenë për shkak se kështu ka qenë tradita dhe zakoni i asaj kohe. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i ka hequr flokët, sidomos kur ka shkuar në haxhe dhe numre, i ka ruajtur plotësisht. Matutje, autori rahimahullah ka hapur temën për krehjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah do ta vazhdojmë në mësimin e radhës. Elusim Allahun që të na japë sukses për çdo gjë që ai do dhe që është i kënaqur me të. Elusim Allahun të na falë gjunahet dhe mëkatet, na falë neve prindërve tonë dhe të gjithë muslimanëve dhe muslimaneve, të gjithë besimtarëve dhe besimtareve. Amin. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً